Në kuadrin e 18 prillit, ditës ndërkombëtare të monumenteve të kulturës dhe siteve arkeologjike, në Durrës u zhvillua një aktivitet i gjerë promovues për vlerat dhe asetet tona monumentale dhe arkeologjike. Aktivitet ky i organizuar nga Drejtoria Rajonale e Monumenteve të Kulturës në bashkëpunim me Drejtorinë Arsimore Rajonale, pasi kjo ditë përkon dhe me një vjetorin e projektit Miku i Monumenteve, ku pas një bashkëpunimi mes dy institucioneve të lartë përmendura, çdo shkollë ka marrë në patronazh një monument historik të qytetit. Të gjitha monumentet kulturore dhe historike të qytetit sot kanë qenë të hapura për të gjithë vizitorët dhe zhurmonin nga gjalleria e shumë të rinjve të shkollave të qytetit që me programet e tyre të pregatitura i dhanë ngjyra dhe larmi të veçantë kësaj dite. Ledion Lako, drejtori i Drejtorisë Rajonale të Monumenteve të Kulturës dhe Lindita Mukaj, drejtori i Drejtorisë Arsimore Rajonale Durrës, përcjellin këtë mesazh në kuadër të kësaj dite të trashëgimisë kulturore dhe historike. Me këtë rast, të gjitha monumentet në qytetin e Durrësit janë të hapura për vizitorët vendas dhe të huaj, falas pa bilet. Gjithashtu, sot kemi dhe ditën e projektit Miku Monumentit, i cili, si sot para një viti, Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro shpalli projektin Miku Monumentit, ku të gjitha shkollat kanë marrë në birësim nga një monument, dhe sot ato po performojnë në mënyrë të shkëlqyer për monumentet që kanë birësuar. Kjo tregon edhe njëherë vëmendjen që ne kemi ndaj monumenteve të kulturës, por edhe edukimit të brezave të ri për të njohur dhe për të mbrojtur sa më mirë trashëgiminë tonë kulturore. Sot në ditën ndërkombëtare të ruajtjes së trashëgimisë kulturore, edhe qyteti Durrësit, i cili ka marrë përsipër nëpërmjet bashkëpunimit me Drejtorinë e Ruajtjes Monumenteve në Durrës, aktivitete në vazhdimësi duke filluar që nga fillimet e saj me mikun e monumenteve dhe deri në aktivitetet në vazhdimësi që përfshihet edhe dita e sotme ku 8 shkolla të qytetit të Durrësit kanë marrë përsipër të ftojnë dhe 8 shkolla të tjera të cilat në kuadër të shkollave qendër komunitare japin mesazhin që ne duhet bashkëpunojmë, të bëjmë prezente kush është kultura, trashëgimia jonë kulturore, si duhet ta ruajmë dhe si duhet ta përcjellim ndër breza dëshirën dhe dashurinë që historia jonë të mbetet dhe të përcillet brez pas brezi dhe të ruhet. Edhe arkeologu i njohur Dursak, Fatos Tartari, i pranishëm në këtë aktivitet, ka shprehur vlerësimin e tij për këtë ditë. Kjo ditë, sigurisht për Durrësin, është e veçantë, dhe këtë vit, me sa shofim, ka marrë me të vërtet një karakter festiv, për më tepër se është në pragun e hapjes së sezonit turistik, dhe me sa jemi në dieni, edhe ky fond për specialistët që merren me monumentet sot, me monumentet e kulturës dhe arkitekturës, do përkoj me zgjerimin e pikave të vizitueshme në Durrës, të cilat kanë qenë të shumta, aq sa plotësonin një gujt të mirëfill turistike, dhe bënin Durrësin me të vërtet atraktiv në fushën e turizmit kulturor. Kështu që urimi i dytë dhe kryesori për Durrësin, për këtë ditë festive të Durrësit, do të jetë që ti mirëmbajmë, ti ruajmë dhe të shtojmë monumentet e vizitueshme në prag të këtij viti turistik. Aktivitetet të tilla në këto përmasa i shërbejnë promovimit, zhvillimit dhe rritjes së interesit për trashëgimin ton kulturore, duke kultivuar edhe tek të rinjt vlerat më të mira të njohjes, ruajtjes dhe zhvillimit të mëtejshëm të kësaj trashëgimie të pasur.